Kur bëhet fjalë për reforma të rëndësishme si ajo në sistemin e drejtësisë, nga e cila varet fati i integrimit evropian të vendit, Andeli Majko nuk rezervohet në vlerësime politike të përgjithshme. Nëse nuk miratohet, Shqipëria rrezikon shumë. Shqipëria nuk mund të hyjë në Bashkimin Evropian pa kryer këtë reformë drejtësie, pasi shoqëria shqiptare rrezikon të kthehet në një shoqëri gjysmë siciliane. E vetmja rrugë e cila duhet të ndiqet nga politikanët shqiptarë është dialogu, thot deputeti me një eksperiencë të gjatë politike. Ne duhet të jemi të sinqertë me veten, që të tjerët që na shikojnë nga jashtë të jenë po ashtu të sinqertë me ne. E vërtetë është që për fat të keq publiku shqiptar sot beson më shumë ambasadorët apo ndërkombëtarët sesa politikanët shqiptar, të cilëve mungesa e skrupujve ju rezulton me një histori e cila na ka sjellë në praktikë një dështimi të madh të mos miratimit të reformës drejtësisë, e cila nuk do të ishte, e kam thënë dhe do ta ripërsëris, nuk do të ishte një dështim i Partisë Socialiste apo i Partisë Demokratike, por do të ishte një dështim i rrugës Shqipërisë për në Bashkimin Evropian. Pandeli Majko shprehet se politikanët duhet të largohen stereotipeve e të qenë njërit njerëz që për hir të luftës politike shndërrohen në njerëz të pamatur. Mendoj se duhet të jepet fund qeverisjes vendit apo të bërit politik të vendit duke funksionuar mbi bazën e sistemit të dobësive. Mendoj që ajo që po na kërkon Europa dhe specifikisht me reformën e drejtësisë po na fton që t'i drejtojmë një sistemi të blerave dhe të lëmë njanë sistemin e dobësive dhe funksionimin mbi bazën e këtij sistemi. Sekretari i delegacionit të Parlamentit Shqiptar në Asamblenë Parlamentare të NATO-s, zoti Majko vlerëson si moment të rëndësishëm për vendin, zhvillimin në Tiranë të sesionit të pranverës së kësaj asambleje. Pa diskutim terrorizmi do të jetë temë e veçantë, Daeshi apo ISIS siç quhet në gjuhën ndërkombëtare, do të jetë tema e marrëdhënieve me Rusinë, historia çështja e Ukrainës, do të ketë probleme të çështjes së integrimit, disa probleme të trajtesave të cilat do të kenë të bëjnë me problemet e brendshme të aleancës dhe me sfidat e reja të cilat nuk janë thjesht vetëm të aleancës NATO-s, por sidomos të një marrëdhënie të re ndërkombëtare që po vjen në formë mjaft sfiduese. Sesioni do të mbledhet së bashku në Tiranë rreth 700 përfaqësues nga 28 vende anëtare të NATO-s, nga Amerika e Veriut dhe Europa, si dhe delegat nga vende partnere dhe vazhgues. Pallati i Kongreseve, vendi ku nga datat 27 deri 30 maj do të mbahet sesioni, është nënshtruar një rikonstruksion të plotë. Nga dita e martë, është marrë në mbikëqyrje të forcave të gardhë së Republikës dhe policisë.